Ato do t'i bëjmë në një moment të dytë falënderimet se nuk e dim duan të përmendën të gjitha apo jo, nga shumë entuziastë. Është shumë entuziastë. Si ka qenë momenti i organizimit i lodhshëm për ju? Apo ishte një moment shumë i bukur, shumë i veçantë? Dhe si ishte njerë? Na thoni pak si ishte të mereshit me dasmën tuaj? Keni patur pengesa rrugës? Apo ka shkuar çdo gjë kështu? But. Me thënë të drejtën, pengesat, menduam se do i kishim, por nuk i patëm. Menduam se persona të cilët duhet të ishin pjesë organizimit do binin pre kërcënimeve deri diku, ndoshta edhe jo vetëm kërcënimeve, po edhe fjalëve të njerëzve. Për ta bojkotuar këtë dasmën tonë, dhe kjo frikë ka qenë deri në fund, por jo, nuk ndodhi dhe i falenderoj nga zemra. A pati njerëz të cilët i kishin ftuar dhe e refuzuan ftesën? E refuzuan, jo nuk patën dot mundësi të vinin. Askush nuk e ka refuzuar ftesën, ata që nuk do vinin, thjesht nuk e konfirmuan, kështu që disa ishin si ty Flori që Nuk erdhen, por u justifikuan shumë bukur. Jo, e kam shumë sinqert në fakt që do e kisha planifikuar patjetër që do vija në atë dasëm me shumë dashuri, por nuk kisha fare në Tiranë dhe e kam darë këtë gjë edhe në rrjetet e mia sociale. Nuk isha dot në Tiranë. Tani Flori ju pyeti për pjesën e organizimit të dasmës. Unë t'ju pyes pak për momentin që dasma u organizua. Në fakt në media kishte dalë lajmi që më përpara, pak nga studioja jon që ju e treguat që do keni një dasmë dhe më pas dhe nga mediat e tjera të cilat në fakt nisën të jepnin detajet për dasmën tuaj. Si e pritet? Si ishte momenti që gjithçka po celebrohej aty në Taracën e Tiranës dhe nga ana tjetër njerëzit, mediat, komentonin, kritikonin, shkruanin, përgëzonin, po ashtu. Ishte e pritur nga ne kjo gjë, duke ditur se sa komunitet që i duam shumë thashe themet jemi, pritë e shumë media do ishin kundra nesh, por ama edhe shumë të tjera që kanë qënë shumë të mirë kuptues me shumë mbështetëse, duhet i falenderoj nga zemra, më fal. Po pati edhe institucionet të tjera, përveç mediave, kam fjallën. Për shembull, Kisha Katolike reagoj, për shkak se ju, përveç dasmës tuaj, pra ceremonisë që kishit, kishit vendosur të kishit dhe një përfaqësues fetar, një pastor britanik, i cili e kurorëzoi dashurinë tuaj. Pra përfshit edhe, kishit dëshirë përfshinit dhe besimin fetar në këtë kurorëzim. Pse vendoset ta kishit si element? Në fakt kishim dy pastor, jo një. Dy. Ishte Andy dhe Don. Vendosëm të kishim bekimin e Zotit. Pse jo? Jemi njerëz besimtar. Kështu që çfarë na pengon në qoftë se ata njerëz të Zotit, pa thonjë zë, janë të gatshëm të na kishë emër të Zotit. Andy dhe Don e pranuan. Për më tepër, Kisha Katolike mund të mbaj çfarë. Dhe një herë Alba të lutem se Kisha Katolike mund të mbaj çfarë do. Po. Çfarë do lloj qendrimi po thua Kisha Katolike mund të mbaj? Patjetër. Është drejta e tyre. E kuptoj. Si ishte reagimi i Don edhe Andit kur i ftuat për dasmën tuaj, për t'ju kurorëzuar? Ishin shumë entuziast, sepse ishte diçka e re edhe për ta. Deri diku ndoshta edhe historike, nuk e di. Kështu që ishte shumë entuziast dhe u ofruar më një herë për të bërë punën e tyre edhe këtu. Çfarë ju shqetësoi më së shumti nga komentet post dasma? Pra, ato çfarë ju mendoni që ishin të egzageruara në komente. Pra, e keni pritur dhe reagimin e Kishës Katolike në një farë forme. Por, cilat kanë qenë ato të cilat ju kanë shqetësuar ju? Kisha Katolike as pak. Ndoshta as komentet e njerëzve, sepse deri diku i dim, i kemi përjetuar tashmë 10 vite, kështu që nuk është diçka e re.
Thjesht nuk arrita kuptoj, nuk jam mësuar akoma me faktin që dy njerëz duhen dhe nuk kam se ta fshehin në dashurinë e tyre për shkak të fjalëve. Nuk është ai, dhe nëse këta dy njerëz martohen tek këtë rasë e Beshqit Tiranës, ato persona që janë taksa pagues të këtij vendi. Qartë. A pati njerëz që ju kërkuan pse nuk i kishit ftuar ju në dasëm? U mërziten pse nuk i kishit ftuar? Ka patur? Kush ishin, na e thoni? Edhe pse ishin mërzitur, ishin njerëz tuaj, ishin njerëz të afërt, ishin njerëz